Qytetarë të shumë nga komuna e Kamenicës kanë realizuar ecjen nga fshati Tugjec deri te kulla e Heroit Nuhi Berisha. Ecja është organizuar për nder të heronjëve të janarit Nuhi Berisha e Recep Mala. Ecja ka përfunduar në pikën kufitare Kapi. Pjesëmarrësit kanë vizituar kullën e Heroit Recep Mala në fshatin Hogosht. Recep Mala e Nuhi Berisha rënë dëshmor në kodrën e trimave në Prishtinë 37 vite më parë pas një rezistence të armatosur kundër armikut shekullor të shqiptarëve. Recep Mala e Nuhi Berisha konsiderohen paraprinjës të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, e cila do të themelohet pas 37 vitesh dhe do të dalë fituese në luftë me armikun, për t'i sjellë lirinë popullit të vet. Pika e re kufitare mes Kosovës e Serbisë në fshatin Kapi të Kamenicës është gati, por ende pjesa e Serbisë nuk është hapur.